Për çka je pajtu pra në qoftë se s'ka ra, me që thu s'më ka ra, pse je pajtu ti? Më çka Tash jo pajtu vlla kanë hy burra në mes sot i Aron, se janë të hy muhabet thellë. Kanë hy burra Burra, shia pale burra se për po, janë burra me burra mustaqe, për kanë hy muhabetin. Pse mi Lutem, pse mi lutem. cek ato gjëra të kaluar. Oj, oj pire, veç më që pak, a mbledhen burrat për puthje, apo për rrahje? Amar Aron si ai si është kop Ah, stresi mos është po na shumë. lëni pa mos ta Stresi kanë është kop se si ka ta kupton përzi një thes, po mos pla. na fusin tani these. No ne motër Mbledhen shumë kam burrat për sterra, mu kap. puthje, Zoti patron ta zemër. Gjithë mirë, ta prift Zoti marr. Su ka kap stresi no ne motër dhe gangstera shumë ishin kanë no ne motër ishin prej gjujt. Mos ja shinon, tash e di ti e di unë e di shumë vet. Pas është një një cek, a kupton se del ai mërzitet e del e shan, mrapa, kuj ditë e kap nervi del e shan, pa kanë hy burra në mes, e kanë mbyll muhabetin, po pse mi cek këto gjëra? Nuk pa mi Shok, cek. se nal do të mu me fol për diçka që është publike. Ose A? në hakon tënd ta thonë, pra shok, se ti nuk mundesh me pas babën në varrën të më bën gangster mu në TikTok. A e të kuptu shokun tënd? Mu më kanë vra babën e dalët bëj gangster në TikTok, ti më thu mu shmë shko me gjakun e babës, sa normale kjo gjë. Mos folim realitetin tani, folim edhe je me thënë ton TikToku, se ton TikToku ti rru lesht ai edhe unë të jetë ton. Ton O TikToku mirë, ti mo rru mirë, me lesht. hy fell, o, o Aron, me hy fell e fell. I bjen në mot dhe këtë shqiptar me hyna për burgj, që është me hy me mor haka sene. Po shokët e familjes pra vdeshit marrë I shak bjen nuk këtë pa shqiptar me kon kush. burg më bish, jo me kon jashtë. Pas. Jo, më dek ajo familje, po bën hak nuk pa O, kush. o Aron, me kon sa gjona, shoku nesim kap edhe ti mushën live, hali shtu. Pse mi kishajt, ro, pse ma kishajt familje? O fire, o fire. Edhe unë të thom falë, o vlla, kupton kërkoj O falje. fire. Për qa fol, për qa fol. Kam vlla. Unë nuk e di që ka ndodhë ma vonë, shoku. Unë tash sa do i me i fol thellë. Fire. Fire. Rob të modet me më kap, Ah, le po, të shoku pse- me pse- thon. pse A nuk më kisha je- familje? a mundesh- a mundesh- A kisha familje me më thon po. Hajo su për qa fol, për qa fol, o shoku. Pse a të kam shajt familjen, o shoku. Kam bërë. Burri sa burri kupton fajin, kërkon falje, mos e shinome. O fire, të lutem. Mbylli syt pak edhe imagjinim se ku janë të pi kafe jo në TikTok. Ha? Në gjuhë. Mbylli syt, imagjino se ku janë të pi kafe unë e ti tu. E kanë rra njonin sektor, e kanë degeneru shok, e të më bën gangsterin mu. A mune në shifti, a mune shef me syj ma. Foli Ima me kush janë sa gjona, kupton normal, dakord jam i Mos pjesë. përmend burra malësie, sepse burrat e malësisë kusho, kanë helë me ka 6 muaj në karrik, po afjet në krevat deri se kanë më hrakun e vet. O Ata janë vlla, burra malësie, edhe jo, mu më kanë rënë sektor, edhe mu më kanë rënë sektor 10 veta, më vdekshin rëmë, se ty më firë, ja kam put tjetrit në Express, kur janë do, ja kam rast tjetrit në Express, pop njonit për që të vetë. Super. Unë kam dalë fitum, unë kam dalë fitum, se mu kanë rënë 10 vetë, njonit i kam rast, ma koriq. Ja. Pastaj ne edhe mund të binë edhe 10 vetë, ose mi zot, ja kupton mi kthy rast njonit, pa më kanë rënë 10 vetë, o bish. Jo ti zotni, të bin më shok. Ne unë s'm kanë rënë po nesër më bin, po nuk dal më bla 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 po si të vetën tre fish. Ora muhabeti është për menimin tim, ali ç'a du me dal unë. Ka bo që ka bo stresi puna ti, Josin e ka më afër se stresin, miro fell fell, stresin e një para Josit, po Josin e ka më afër, pse do thush? Dajnë e ti e kam pas në burr, në burrek, në gjithë dhomat, ka pas tek për ditë bashkë me stërvitje bashkë. Shok, unë Jozin. Kushërit e Jozit i kam shtu për ditë i takoj. Ai do kuptu. Je shumë inteligjent, Puna po është, si kush nuk, kupton. jo, nuk ban, nuk ban, ali ç'a du me thanë unë. Unë aty ku du me dal, fal se po ta ashtu edhe nuk foli mo. Unë du me dal, se pse mi cek gjon të vlla se nasha në mërzitet stresi, fol në i gjë për Jozin, ato i kanë mbyll me burra këto muhabete. Pse mi cek gjon? A tash a mundem me fol? Ja, Ha. por Jozin e kam shumë dashamir, po nuk mundem me përmend se nuk ka fol kurrë në rrjetet sociale. E ka majt gojën mbyllun, ka vepru. Ky Dele thot i bëj i kthej ton TikTokut, TikTokut ja rrun. Ti s'ke marr hakun tënd thëm unë ty, se ti thu po të bëj ton TikTokun thëm ty, ti s'ke marr hakun tënd. Ç'a do më bë mua më ordiner? Këtë ta mbylli gojën unë ty, ditë ky është hakun mos fol. E kupton se kupton, folim realitetin, boll tani. Fire, më ke rrati mu, unë i thëm tjetër TikTok, unë bëj i kthej ton TikTokut ton Shqipërisë, thotë, çka e ka, shka merr hakun tënd më na harroj trapin. Po, reale, po çka ke valla? Shok, Jo, u po, për burra po, malësie, po, burra unë malësie them si janë këtë me ata që shtë kanë mua, ka jetë, po, unë them si në këtë. karrigë ishtu deri kanë marrë gjakun. Jo, janë thënë mu, nuk kam parë. Atë për çem lidhe burrat për puthje? Je garani. Ton TikTok. Unë nuk di sho, unë për vete vem si këtë me shtë gjona, pse? Unë stresit ja kam bo 2-3 herë për bëj që kam shojt, e ma kalon se kam qenë në burg, e ka di se unë citohem, si që po në herë mërzitem. Ma kalon, unë gjej respekt për stresit, unë e di se stresi ka shumë të qia, a u kupton e bën ai gjë se dhe ai për shembull edhe është për të mërzit me ta, po nënë e motrë mu ka majt gjithmonë afër. Edhe unë nuk ja hedhi poshtë, unë jam pak mirë njohës. Edhe po ta them, Unë, Jozi, mi hy velle velle kam ma afër, edhe kam fol me ta, edhe foli prep, kush e ti rrish do dajnë ti kam pas në burg, po nuk ju me bë, jo po Jozi është ma karmall, ky është ma karvogël, unë nënë moti kam të dy njësoj. Flasin veprat, nuk kanë As për asnjërin s'foli keq, as për Jozin, as për atë. Kur kam fol për me Jozin privat, s'ka fol asnjë fjalë keqe për stresin, ka thonë është alamet djali. Edhe stresi, ku kam fol për Jozin, s'ka fol asnjë fjalë keqe, e kanë mbyll si burrat muhabetin, kanë hy burra në mes. Po, o, e pirë, asi e prej puke, qarë mbylli muhabetesh me të rrosh plaka me mbyll muhabetin, ore. Qarë mbylli Shon çka kanë rreu shumë, po si ata muhabet, o burr mbylli muhabetesh, të të rranë shpulla, më rrati mu shpullat, e mbylli muhabetesh. S'kam po video në në mund të ta rrem shë plaka, ju thune kanë rreu, s'kam po kun video, ro. Se të për që unë ledhe burrat, për punë, Edhe ma po video në bish, edhe ma po video në dhjë, sa gjona se në në motë kanë qenë një pesë çuna me kallasha, o plak. E ka kru vetë se ka me thonë thonë TikToku, TikToku t'i rru leshtë. Po të prenë edhe kohë, kështu ka qenë një 5 vjet me kallash ato, ata e prit stresin, ku e kanë, ku e kanë kap stresin, ku e kanë, e kanë thonë prit. A kupton, folim edhe këtë pjesën tjetër, mos rrim të po këtë tash, a kupton, një ka qenë një 4-5 vjet me kallasha, edhe me sina për filma. Kusha ti mroje e jem dakord me ty, ama kur është e drejtë, është e drejtë shok se unë nuk them ja ja bëj e ja kthej ton TikTokut se më del ai tjetër thotë çka ke me mu, thoj 90% vëlla pështoj unë. Them unë se ka me mu i them shokëve se e ka me 90%. Kurse kur thu ton TikTokut shok më thonë shokët Rri truni se të rrajnë prap e prap. Se di o vlla, rob të modrat, unë për vetën tem, unë se di se ti që nga prek o shoku, se ty se ai s'ka për ne më rënd asnjën, ai ka thonë që një servirat e, a kupton e Samit që i shkoni nga mrapa, i bani o rob të modrat, mu më ka thonë lek, i pjedhu me qenë servit. Po se po s'kam se mu prek, unë se emri s'ma ka prek, s'ma ka për ne. 23.000 ka marrë Samit unë. Dhe pra të kash, nëse do me i bajt e bo, unë s'du me i bajt, a. Nuk di gjë tash jo në bishë, i kam marrë 2-3 herë qafë stres, ka ma kalon por, ose se më legen mirë mo më qafë, rëp, se A kupton, i ka dhe mundësi, mos këtë se s'ka mundësi, se nuk është njeri pa njeri, rëp, ta? Se unë flas në privat me ta rëp të motat, i ka ca karterra nga mrapa. Po tash si çka ka qenë peloja i herë atë nuk do të thoje se është bërë i parë. Musha na hapin tani, na hapin. Hmm? Na hapin, na kupton. Do të me dalë. Do të me dalë, a? Për zotin, ka lënë ka. Sa të ka me telefon çdo ditë. Po të shef zoti ta pasë të rrës. Familjen e kam dy.